Ky është dhe gjykimi i KRIIK dhe gjykimi jon. Për fat keq, tashmë qytetarët do të shkojnë në ditën e votimit me këtë fletë, ku sikurse e shohim, vendosen të numërtuara numrat e subjekteve zgjedhore sipas shortit të hedhur në datën 18 mars, pra një është partia social-demokrate, simboli i partisë së bashku me akronimin emrin e partisë dhe emrin e kryetarit. Pra Tom Doshi për Partinë Social-Demokrate, Partia Balli Kombëtar, ndërkohë që pavarësisht se kodi, kushtetuta, fryma e marrëveshjes 5 qershorit etj. Nën kuptoni që duhet të ishin emrat e kandidatëve, nga gjithë këtë epopet të themi përplasjes institucionale, teknicien etj. U përfundua që për kandidatët janë thjesht ato kutizat atje. Pra këto kutiza që ndodhen... Se cila nga kutizat është emri një kandidati. Qa do të thotë, si pas gjykimit të kasit edhe të kolegjit, pra Komisioni Ankimeve dhe Sankcioneve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kjo është fleta që është me thjesht për të kuptuar nga votusi. Tashin, nëse një votuse kupton këtë fletë, nuk e di se sa e kupton. Atëherë, që ta kuptojmë dhe shikuesit, natyrisht kjo është për qarkun e, sa janë 36? Është për qarkun e Tiranës. Pra, fleta më e ngarkuar. Fleta më e ngarkuar, sepse qarqit e tjera kanë nga 3, 4, 10... 14 e kështu me radhë. Kjo është e Tiranës. Pra kjo është fleta si thua më e komplikuar, në të cilën janë 36 kandidatët, kandidatët e subjekt politik. Të secilit subjekt. Dhe këtu do të jenë vendosur numrat. Që do të thotë, duhet që unë si Sonil, në rast se do dua të votoj, po marr partinë Balli Kombëtar, dakor, zotë Adriatik Alimadin. Numrin. Dua të mbaj mend se i sajti rreshtohet subjekti zgjedhor. Po, pra që është numri 2 në këtë rast. Dhe më pas, numrin e kandidatit ju preferoni. Pra, e zëmë se Premto kandidon për këtë parti dhe është i dyti në listë. Unë duhet mbaj mend që Premto është i dyti, dhe kur të shkoj të votoj, do duhet të vë një kryq pranë dyshit, dhe një kryq tjetër në dyshin që është numri juaj si kandidat. Po pa kapur dy kuti, se në një rast të tillë, si shkon as kandidati 2, as 3, po i shkon vetëm partisë. Pra, unë pra duhet të vendos një kryq vetëm brenda kutisë. Brenda kutisë, qoftë edhe pak sikur të më rrësish dora, pavarësisht se ajo ngelet në komision, në gjykimin e komision e grupit të numërimit, po që është subjektiv, po që përgjithsisht nuk përjashtohet. Pra nuk ka rëndësi nëse qendra e kryqit është brenda. Në rast se prek njëri nga krahët, përgjithsisht nga praktika e krijuar nuk është se quhet votimi pa lexueshëm. Po në rastin kur është më i madh dhe është e pamundur se si dallohet është tek njëra kuti apo tek tjetra, në këtë rast atëherë shkojmë në dispozitën që parashikon kodi, që është e paqartë se për cilin kandidat ka votuar votusi dhe në këtë rast vota llogaritet vetëm për subjektin politik dhe jo për kandidatin. Në rast se un vendos kryqin vetëm tek dyshi dhe nuk votoj për asnjë kandidat, është e vlefshme? Fleta është e vlefshme dhe llogaritet për subjektin politik. Në rast se unë vendos kryqin tek dyshi, por vendos që të jap votën time një kandidati të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Vota është automatikisht e pavlefshme. Pra vota është e pavlefshme në rast se nuk korespondon subjekti me subjektin e kandidatit. Pra dhe në këtë rast është. Në rast se unë vendos të vë kryq vetëm tek kandidati i Partisë Ballit Kombëtar. Vota është e vlefshme dhe automatikisht llogaritet edhe për subjektin politik. Pra vota është edhe për kandidatin, edhe për subjektin politik. Kur është e pavlefshme vota ta themi? Vetëm në rastin kur nuk përputhet numri i subjektit politik me kandidatin. Pra kur kandidati nuk i përket atij subjekti politik me një kandidat tjetër. Pra nuk i përket rreshtit 2 në këtë rast, por i përket një rreshti tjetër. Në këtë rast është automatikisht e pavlefshme.